Nisi të filmonte nuse në rrugë dhe përfundoi duke e çuar në kish. Një burr u vet ofrua kur pa në rrugë një nuse të dëshpëruar për të gjetur një taksi për të shkuar në dasmën e saj. Ngjarja ndodhi në Londër dhe video po bën xhiron e rjetit. Në videon e filmuar nga Mark Steen Adanson. Personi që ndihmoi për ta dërguar atë në kish shihet tek sa e reja veshur nuse është në kërkim të një taksie por pa sukses, deri në çastin që Mark e ndihmoi. Falti, ajo mundi të shkojë në kish ndonse 45 minuta me vonesë. Në videon e postuar në TikTok, Mark Steen shpjegoi: "E nisa videon sepse më duk ide e bukur ta filmoja teksa kalonte rrugën me vello. Një moment ajo më pa dhe më pas zbulova se vajza dhe shoqëruesit e saj ishin munduar të porosisin taksi, por u ishin anulluar 3 herë dhe tashmë ishin 45 minuta me vonesë." Të shumt kanë qenë ndjekësit në TikTok që e kanë përgëzuar për këtë gjest.